bukur që ndrojmë përsëri tek fotografia të dashur miq, po një fotografi e një lloji ndryshe e cila vjen në një nga revistat ndoshta më interesante që ka dalë tashmë prej disa kohësh në treg, është revista Shije. Ne do të mbetemi tek brëndia e Shije, sepse Shije do të thotë shumë, por shumë të shishme vin edhe fotot nëpërmjet personazheve të cilat tregojnë më shumë për marrëdhënien që ata kanë me kuzhinën dhe me ushqimin. Për të folur për fotot dhe mënyrën se si personazhet vendosen në këtë revistë, un ka kënaqësinë të kem të ftuar në studio fotografen Manila Arizi. Manila, mirë se na erdhe. Përshëndetje. Ne jo vetëm kafe, përshëndetje. Takohemi së bashku për të folur pak edhe për bashkëpunimin që ti ke me këtë revistë, por njëkohësisht dhe rëndësinë që kushtohet fotove në një revistë, patjetër fotot ndonjëherë flasin shumë, tregojnë shumë përveç intervistës dhe fjalët që shkruhen në të. Patjetër që pjesa vizuale është le të themi zëvendin e parë, pasi në momentin që merr revistën në dorë, gjë e parë që ti shikon është veçanërisht kopertina, veçanërisht. Kopertina tërheq shumë dhe me siguri që ti punon shumë për foton e kopertinës. Po, ne i kushtojmë goxha kohë edhe vëmendje, pasi na duhet që si fillim të përgatitemi si nga ana e gjetjes së gjithë materialeve, të gjetjes së vendit, gjithmonë, domethënë, duke patur në plan të parë idenë. Dhe pastaj pjesa e procesit të editimit. Po. Kur përzgjidhet një personazh, veçanërisht për kopertinën që do të jetë kryesore, por sigurisht edhe për brëndin, për intervista të tjera të cilat kanë të bëjnë me atë, le të themi, edhe idenë redaksionale. Cilat janë ato pika që ti mendon që mund të dalë më mirë një personazh? Bashkëpunon me personazhin për gjetur vendin, për gjetur mënyrën se si duhet pozoj, veshjet, luku, ngrimi, nuk e di, ha? Po, ja, është një bashkëbisedime apo ja lë më shumë të lirë edhe personazhet? Në momentin që na traktohen personazhet, si fillim bëj një lloj researchi, domethënë shikoj pak a shumë se çfarë fotografisht më parë kanë të publikuara, përgjithsisht në internet, dhe aty kuptoj pak a shumë se karakterin e tyre vizual, domethënë le të themi një detaj vogël, janë më mirë profil apo domethënë cilin profil kanë më të mirë, domethënë një detaj shumë i vogël. Do të gjithë dinë që se kemi të njëjtë profilin nga njëra anë në tjetrën. Më pas kontaktoj me personazhin dhe mundohemi domethënë që si fillim të gjej dhe unë pak e shumë stilin e tyre dhe karakterin, se si duan që të paraqiten në foto, dhe pastaj të më thënë të alternojmë. Janë të vështirë në fakt për të fotografuar ndoshta një pjesë e mirë e tyre që edhe s'janë mësuar shumë me fotografinë, apo le të themi me këtë pjesën e... Po, patjetër që ka dhe momente vështirësie, kjo nuk qëllon... O, më knaqë sa zanguri, më miru i se mish. Jam shumë dakord unë. Do më thënë, ka momente që si personajet të njohura, si personajet të cilat sa po kanë dalë në media, apo në momenti që jam bërë publik, ka personazhe të cilat ndihen shumë mirë, kanë marrëdhënie shumë të mirë me aparatin, po, kurse personazhe të tjera që janë mersisht shumë të bukur, për shembull, ose kanë tipare shumë të mira, janë simpatik, ka momente që nuk ndihen shumë mirë dhe na duhet pak kohë që të futemi brenda gjendjes për të nxjerrë atë. Mbaron shpejt një set fotografik, domethënë ti bën shumë shkrepje me siguri dhe përzgjedh dikë më të mirën që të përshtatet për revistë. Po, normalisht. Varet nga seti, varet gjithmonë nga seti. Varet se edhe ku do të qëndroj personazhi, në cilën pjesë të revistës apo sa e gjatë do të jetë intervista. Pa tjetër, gjithashtu edhe ideja, le themi, inskenimi, dhe më thënë ka disa foto që përgjithisht janë shumë naturale, dhe përsaj personajet të cilat vjen, le themi, në një loj skenë. Për shumë, personaj si Olta Gjigjari, me siguri që ti nuk e ke patur shumë të vështirë, sepse duke qënë se është aktore, ka një loj marrëdhënie të mirë, besoj me të gjitha. Po, pa tjetër, në kam rekulluar fare, dhe më thënë, si do mos me mimikat e saj. Me mimikat, por sigurisht edhe me atë që ka patur në brëndi. Mirë, është bukur të punosh me një revistë të tillë, sepse është revistë shumë specifike. Të paktën për Shqipërinë, nuk kemi revistat të tilla, as kemi patur ndonjëherë, me sa di unë.
nuk është se janë frekuentuese e rregullt apo lexuese e rregullt e revistave, por që duket që është një pamje dhe një le të themi një përkujdesje shumë interesante për sa i përket kësaj reviste. Jo vetëm për të cilën receta, kështu, por në të gjitha aspektet. Është shumë e vërtetë që në momentin kur më është ofruar si punë, më është duket mirësi shumë interesante. Më parë nuk kam punuar në revistë dhe në momentin që pak e shumë fushat që përfshin të revista ishin ato që mua më pëlqejnë, si për shumë ushqimi, për mua është gjë më e rëndësishme, i kushtoj shumë kohë. Dhe në momentin që do vizitonim vendet ndryshme të Shqipërisë për reportazhe, do sillnim personazhe të ndryshme, dhe më ka tërhequr shumë dhe vazhdon të më tërheqë, është punë shumë interesante. Po. Mirë, në fakt në një farë mënyrë ke bërë edhe miq, po kështu ë, ke bërë edhe edhe ke mësuar për ushqimin. Se the që ke marrë dhënë të tjera me ushqimin. Patjetër, dhe sidomos në redaksi, domethënë hedhim her pas here batuta, për shembull ja tani po haj pak vitamin C ose ose lexojmë her pas here nëse kemi marrë një informacion, ja lexojmë gjithë zyrës. Domethënë jemi gjithkohës në kontakt me informacione. Po. Mirë, është bukur kur merresh me një punë të tillë sepse mëson edhe për jetën e personazhit dhe për stilin, për gjithçka. Por ti Manila ke pasion sigurisht fotografinë, je fotografe dhe e shikon fotografinë edhe në aspekte të tjera, jo vetëm në këtë aspektin artistik që ka të bëjë me një revistë, por e shikon edhe në aspektin se jo edhe social deri diku. Ëh, bën edhe fotografi sociale, nëse mund t'i quajmë kështu. Përfshihen në projekte sociale. Po, edhe gjatë shkollës jam marrë me shumë projekte, projekte që nuk kanë përfshirë vetëm fotografinë, por disa fusha të ndryshme të artit vizual. Kam bërë një film para 2 vitesh, një dokumentar, i cili flet për Shqipërinë 20 vite post-komunizëm. Dhe këtu jam përfshirë disa histori, eksperienca personale të disa vajzave, të cilat janë në moshën 20 vjeç, që do thot janë persona që kanë përjetuar të gjithë këto 20 vite tranzicion. Ndërkohë kanë qenë dhe jam marrë me projekte sociale të me tematika të ndryshme si varfëria apo si identiteti kulturor apo kuptohet kjo lloj fotografie Manila? Kuptohet nga njerëzit e thjesht kjo lloj fotografie për cilën ti po flet? Apo shikohet me një lloj indiferentizmi? A i prek njerëzit pikërisht fotografia? Le ta quajmë fotografi sociale, i prek? Varet gjithmonë se si e trajton fotografin. Në të gjitha këto aktivitete që unë kam marrë pjesë, njerëzit janë përfshirë shumë, pasi janë çështje që ty të prekin çdo ditë. Për më tepër përfshin pothuajse të gjithë njerëzit. Ndërsa le të themi revista prek një target grup të caktuar. Po. Mirë, ti ke hapur ekspozita si brenda Shqipërisë ashtu edhe jashtë saj. Cilat kanë qenë ato momente që për cilat ti e ndjer vërtet mirë dhe sa të kanë vlerësuar të gjitha këto eksperienca? Përfshir gjithçka, revistën, punën që ke me projekte të ndryshme. Momentet më të bukura për mua kanë qenë kur kam qenë në terren, në momentin që kam njohur pranë jetën e njerëzve të cilët kanë qenë në nevojë ose persona të varfër ose fëmijë, jetim, domethënë varet nga projekti. Në këto momente kam ndjerë një lloj ndjenje që nuk di ta shpjegoj, një ndjenjë që të mbush vërtet dhe që të frymëzon ai shumë për të folur dhe për të dhënë një lloj mesazhi që shpresoj që të mund të kem impresionuar ose prekur aq njerëz. Në fakt është një lloj misioni ky që bën ti, ëh, një lloj misioni le ta quajmë kështu. Patjetër, unë vetvete kështu e quaj, edhe punën tek revista, domethënë çfarë do lloj pune që bëj. Mirë, shkojmë pak tek revista. Joshesh pak nga ushqimi kur shikon aty, i vendos bukur edhe sepse era ajo ka të bëjë vendosja e bukur e ushqimeve, e frutave, zarzavateve, pra e ke të kuruar çdo detaj.
Ke dhe ndihmëse? Ke dhe njerëz që të ndihmojnë apo je vetëm? Përgjithsisht më pëlqen shumë që ta sjell pjatën atë formë që do doja, domethënë duke lidhur me ra. Po po, domethënë në lidhje me dritën, në lidhje me kompozicionin, edhe ngjyrat. Më pëlqen shumë të dizenjoj, kështu që edhe pjata është një pjesë. Të pëlqen me sa duke të merresh me të gjitha detajet edhe me ato më të voglet, më timta. Ndodh që personazhet e revistës, për shembull, janë dhe pak tek anjoz, mos ma nxirat të foto, patjetër. Përgjithsisht pjesa më e madhe. Pjesa më e madhe, janë tek anjoz. Ka nga ata për shembull që thonë që nxirë këtë duash, ja ku doli dhe ulona jonë. Pa tjetër që ka dhe të tjilë, sidomos personajet që i kemi bërë për sete për të dytën herë dhe që më thonë që kam besim të këty mund të zjedhë të duhet. Ti ta ne më trego, luan pak me këshu ma të teshtu që e tërën Photoshop aty ku duhet? Të gjithë njerëzit që kanë punuar me mua ose që unë kam punuar me ta, të gjithë e din dhe kanë shumë të qartë që unë Photoshopin e përdor për disa gjërat e caktuara. Për ta bërë nështë amë artistike? Jo për artistike, e përdor për ta pastruar fotografin, për të patur të gjitha kriteret për që më brënda një reviste ose për të publikuar në një form tjetër, por nuk më pëlqen, në më thënë, që të ndryshoj shumë gjërat me Photoshop, në më thënë, e dim që ka, le themi, fotograf që pëlqen të bëjnë çuditëra dhe mua më pëlqen shumë fotot të tila, por që nuk më pëlqen t'i bëj vetë. Po, në fakt duhet t'jenë edhe personajët të vinë jetësor, sepse në fundit të gjithë edhe personat e famshëm, personajët VIP, publik, janë njerës i gjithë të tjerët, të cilët edhe mund t'kenë një rrudh, mund t'kenë edhe ato, le themi, ato jo, mund t'kenë dhe gjëra jo perfektës, mund s'është domosdoshme, kështu që fotografia mund të ndihmojë në disa gjëra, por jo për ta bërë perfekte. Patjetër. Më pëlqen shumë originaliteti. Sepse fotografia nuk mund të bëj kirurgun plastik. Mund ta bëj, po varet se si e trajton gjithmonë. Po. Mirë, shkojmë pak tek pjatat, tek ato pjatat që sillen dhe që serviren nga kuzhinierë të ndryshëm, nga personazhe të ndryshme. Çfarë ndodh me to? Si vinë të fotografuara? Përgjithsisht, bizedoj më parë me krye kuzhinierin, ose me shefin e kuzhinës, dhe i tregojmë paka shumë idenë se si duam neve t'i pareqisim pjatat ose recetat. Të gjitha këto i bënd tja, po i bëjnë edhe krye kuzhinierit? Këto vendosin, për shumë atë kauzën e grurit të lutat. Unë paka shumë, dhe më thëmë. Bëjnë një research në të gjitha ambjendet e restorantit për gjetur elementet cilat mund të përshtatën me tavolinën. Dhe pastaj filloj bëjnë kompozime. Po mi, për të gjitha këto të duhet edhe kultur ushqimore, le taj quen kështu, kultur kulinare. Pa tjetër, jam gjithkos në kontakt, dhe më thënë, në komunikim me kuzhinierin dhe them në qofë se kjo shkon me këtë këtu apo jo. Dhe më thënë, me qëfar mund të shoqëroj kjo pjatë, me një gotë berë të bardë ose të kuqen. Shumë, tu kemi një margarita, kemi sangria ishte e tjetër, Po, mirë bukurë, janë edhe pjata për shumë që bëjnë vetë këta personajët, kemi edhe pjata tila. Gatuajnë personajët, pa tjetër. Më thënë, disa personajët që gatuajnë, disa që shiojnë. Disa që tregojnë eksperiencat e tyre, por shumë interesante janë edhe ato ustimet që ke bërë në për Shqipëri. Ke njohur edhe ndoshta vëndet cilat nuk i kishe frekuentuar më parë. Po, është një pjesë tjetër shumë interesante, në më thëmë përveç pjesës traditës kulinare, e cila ndërthuret shumë edhe me traditën, mentalitetin e njerëzve, dhe në bisedat që ne bëjmë me personat që na presin, janë të mërësi shumë interesante. Po, mirë, Manila u bë kohë që shije është në tregë. Po, që prej majtë të vitit të kaluar. Po, reziston mirë. Sa vjen dhe zhvillohet, kemi më shumë personaje, kemi më shumë njerës që e njojnë, njerës që e vlerësojnë, dhe ne imi shumë... Po, sigurisht edhe ti e pjesë e këti suksese. Pa vërsisht modestisë tënde, sepse e bën, leta quajnë shumë, të shishme në përmjet fotove, që ti sjellë në përmjet personajeve që vinë në përmjet aparatit tënde. Unë të falenderoj që ishe me ne në studio, të roj dhe edhe për projekte të tjera të cilat ti me siguri që ke në plan, në aspekte të ndryshme përveç revistës ke edhe kur të jep ko revistat, bësh edhe projekte të tjera.
Turoj dhe faleminderit. Të jesh pse jo përsëri pjesë e jo vetëm ka 5. Faleminderit. Mirë, dashur miq, ishim me Manila Harizin, me fotografen e cila na tregoi më shumë për sa i përket brëndisë dhe edhe kopertinës patjetër të revistës Shije. Duke mbetur tek Shija, gjërasën falenderoj Kafe Bar Tiranën për kafen e mrekullueshme. Pjatën e lash aty, për kafën e mrekullueshme që më sjell, por njëkohësisht edhe dyqan e luleve Enerta pranë kaçeve, e cila sjell gjithmonë një kompozim shumë interesant. Nga njëra javë në tjetrën vin lule të freskëta. Nëse pat në njërin që është bishkur aty është për fajin tim, nuk i kam hedhur unë ujë. Mirë, ju falenderoj për vëmendjen gjatë pjesës së parë dhe takohemi këtu pas pak në pjesën e dytë.